Banorët e fshatit Pallqisht sërish kanë dalur në protesta për shkak të mungesës së ujit. Banorët e këtij fshati bllokuan rrugën regjionale të Top Pirok për disa orë të revoltuar me mosmbajtjen e premtimeve nga kryetari i komunës së Bogovinës, Besnik Emshiu. Vullnet Akiki, kryetari i bashkisë lokale të këtij fshati, tha se premtimet e dhëna nga kryeu i komunës se në muajin korrik do të rregullohet çështja e ujit, tashmë kanë kaluar në premtime të parealizuara disa mujore. Akiki tha këtë javë se protesta do tjetë disa orëshe dhe më pas do të ketë grevë të përgjishme në fshat. Krahas kësaj, ai tha se edhe analizat e fundit të ujit janë se uji nuk është i pishëm. Arsia është se ne vujmë për ujë. Ujti është elementi kryesor për mbijetesën e njerëzit. Ne s'kemi ujë. Ju e dini shumë mirë të gjithë mediat, në Korik, kur mbaj protesta tjetër, kryetari komunës dulte para bashkëtarëve tonë e ne dha një deklarat, është çështje ditësh, nuk ka thënë se është çështje muajsh. Deri sot apo çështje muajsh. E na la nuk ka asnjë garancion që do të fillojnë me ujin. Ne vujmë për ujë, ne kemi njerëz smund, ne kemi bujk, ne i kemi krejt, ne s'kemi ujë. Ka ona tjetër, punojnësit e ndërmarjes komunale, kanë dalë me një deklaratë se thonë ujti Pallqishti i to përpije. Analiza e fundit për këtë muaj është kjo që tregon se ujti nuk ka përpije. Tash, a duhet përgjigjet dikush për këtë mashtrim? Duhet përgjigjen ana që kena këtë dokumentin vulosët apo duhet përgjigjen ato që japun postime të rreshme nëpër interneta? Ne si banorët fshatit Pallqisht e ne si bashkësi lokale jemi organizuar, protestat vazhdojnë ditë për ditë këtë javë. Mbas kësaj jave ne do hyjm ngref gjithë fshati. Nuk do të funksionojë asgjë në fshatin Pallqisht. Kryetari i komunës së Bogovinës, Besnik Emshiu, tha se fillimi i punëve në ujësillësin e Pallqishtit është çështje e ditës dhe se projekti nuk është i financuar nga komuna, por me mjete nga Banka Botërore. Lidhje me ujin e fshatit Pallqisht, do të thotë, është projekt i Bankës Botërore. Ato kanë procedurat të cilat duhet bëhen. Do të thotë, ju kemi premtuar, kemi thënë që është projekt i atyre, nuk varet nga ana e komunës, pritet që së shpejti edhe të fillohet puna. Kjo është lidhje me këtë, do të thotë është premtim të cilët e kanë premtuar edhe ministri që ishte në kamion, edhe zëvendës ministri, do të thotë është një procedurë që nuk varet nga ana e komunës. Komuna ka përgatitur dokumentacionin, e ka adresuar ashtu, projekti është i fituar, vetëm pritet momenti se ku duhet të fillojmë punën. Do të thotë nga ana e komunës që kemi krijuar obligimin që kemi pas. Jo, për moment do të thotë ujë nuk është i pishëm në Pallqisht, nuk ka qenë edhe më herët, nuk është edhe tash.